إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ka folur profeti sallallahu alaihi wasallam shokëve të tij për fitnet. U ka folur atyre shumë që të ruhen prej fitneve, sepse fitnet janë ato të cilat e shkatërrojnë imanin e njeriu, edhe e nxjerrin ato përpara Allahut të zhveshur pa asnjë punë të mirë, e zhysin atë në xhehenem, dhe në kohën e fundit ato fitne bëjnë shkak që ta nxjerrin njeriu fare nga Islami. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në disa hadithe për cilësitë e fitneve, që njeriu t'i njohë ato kur të vijnë edhe të ruhet prej tyre. Edhe pse profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar fen Islamet dhe e ka sqaruar ata. Edhe dihet që kush e ndjek fen Islamet pas ai nuk bie në fitnë. Mirë po, nga mëshira e madhe që kishte për umetin e tij, ai u sqaroi edhe më shumë që nëse njerëzit do largohen nga e vërteta, do ndodhi kështu, nëse do largohen nga kjo e vërtetë, do ndodhi kështu, nëse do largohen nga e vërtetë, do ndodhi kështu, dhe do ndodh pastaj kështu edhe kështu edhe kështu, për të treguar që dalja nga e vërteta i çon njerëzin në fitnë dhe mënyra vetme që i ruan ata është të kthehen Kur'anit dhe Sunetit. Na tregu Hudhaifa radhiyallahu anhu në një ether që transmetohet për ti, na ka treguar se si njihet fitneja. Si mund ta di veten njeriu që ai ka rënë në fitnë apo jo? Kjo është një peshor shumë e bukur, shumë e qartë, ta shikojë çdo njeri prej nesh tek vetja e tij, që ta dallojë veten e tij a ka rënë në fitnë apo jo. Sepse po vëllezër, fitneja nuk ka ndonjë lajmëtar të veçantë që do t'i thotë njerëzve ju keni rënë në fitnë. Përkundërzi, njeriu kur e bën një veprim e bën duke menduar se u bën diçka të mirë. Edhe shumë rrallë mund ndodhi vetëm kur do Allahu më dhuar dhe kjo shumë pak, që njeriu ta di që kjo është fitnë dhe të shkojë të futet në të me dëshirën e tij. Përkundërzi, në shumicën dërmuese të rasteve dhe në shumicën dërmuese të njerëzve, ata nuk bien në fitnë vetëm se duke menduar se ata po bëjnë një vepër të mirë. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Thuaj, a tu tregojmë juve për ata që kanë punë më të humbura? Kush është më të humbur tek Allahu me punë që bëjnë? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya. Ata të cilët kanë humbur në punët e tyre në dynja. O hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Edhe ata mendonin se po veprojnë mirë. Këta njerëz më të humbur dhe më të shkatëruar, ata të cilët vepronin çfarë vepronin dhe kujtonin se po vepronin punë të mira. Këta janë të humbur tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Hudhaifa, nëse dëshiron që ndonjëri për ju ta di a ka rënë në fitnë apo jo, atëherë le të shikoj. A e konsideron halal atë që dikur e konsideronte haram apo jo? Nëse po, atëherë ai ka rënë në fitnë. Shikoj veten tënde dhe shikoj çdo kënd tjetër. A ka pas konsideruar diçka haram dikur dhe sot e bën halal? Ose të kundërtën? Nëse po, dije se ai ka në fitnë.
A ka bërë Allahu haram të lëgje? Po. A ka thënë ky që ka thënë Allahu diku që kjo është haram? Po. Sot përse e bëri halal? Fillon mirë po, justifikimet. Atëherë dije se ky ka rënë në fitnë. Kjo është fjala e Hudhaifës. Edhe kjo lloj fjale normalisht shumë e dobishme për të gjithë ne. Për vetët tona që të ruajmë vetët tona nga fitnet, edhe këshillojmë ata që janë rreth nesh. Shikoni vëllezër, kur fitnet kanë ardhur që në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, çfarë mund thuhet mbas 1400 vjetësh. Transmeton Usame ibn Zeid, thot, doli një herë Profeti sallallahu alaihi wasallam në një prej kodrave të Medinës. Edhe tha: "A e shikoni ju atë që shikoj unë?" I thanë: "Jo, i dërguar i Allahut." Tha: "Unë po shikoj fitnet që ato bien ndërmjet shtëpive tuaja siç bie shiu." Vallë, çfarë duhet thotë njeriu për kohën e sotme? Kur që në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam ai thotë po bien fitnet siç bie shiu. E thash në hutbën e kaluar që fitnet janë ato sprova të cilat e fusin njeriu në gjunaf. Ka mundësi ta nxjerrin fare nga feja, ka mundësi mos e nxjerrin nga feja. Një musliman këtu në vendin ton ka parë një ëndër, po a them të kështu domosdoshmë është çuditshme. Thot kam parë në ëndër sikur binin derra nga qielli. Edhe kujt i binte derri e nxirrte nga feja fare. Këtu në vendin ton bëhet fjalë. Thot kam parë sikur binin derra nga qielli, edhe kujt i binte derri përsipër e nxirrte nga feja fare. Allahu na rujt. Dhe Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ëndra është 1:46 e profecisë. Thot unë po shikoj fitnet që janë bien ndërmjet shtëpive tuaj siç bie shiu. Kjo është në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kohët e sotme fitnet janë shtuar, jo janë shtuar, po janë shumë. Nuk kanë lënë njeri pa e prekur. Transmetohet nga Ummu Seleme, thot: "U zgjua një herë Profeti sallallahu alaihi wasallam një natë i trembur, edhe tha: Subhanallah, çfarë pasurish kanë zbritur sot? Edhe sa fitne kanë zbritur sot." Domthon Profeti sallallahu alaihi wasallam pa një ëndër. Dhe në ëndër ju treguaj që po zbresin shumë fitne tek njerëzit. Edhe u trem për kësaj gjëje e tha: "Sot kanë zbritur shumë fitne për njerëzit." Edhe pastaj thot Profeti sallallahu alaihi wasallam, thot kush do t'i zgjoj gratë që ndodhen në përdhomë, gratë e tij. Kush do t'i zgjoj ato, thot, se mbase që kush do t'i zgjoj që të falen, thot. Kush do t'i zgjoj gratë që të falen, thot, sepse mbase ndonjë person thot mund të jetë i veshur në dynja, i zhveshur në ahiret. Dhe kjo tregon që falja, namazi, farzë, nafilet janë një prej shkaqeve që e ruajnë njeriu nga fitnet. Thot kush do i zgjoj ato, thot, që të falen, sepse mbase një person mund të jetë i veshur në dynja, i zhveshur në ahiret. Mund të jetë shumë i veshur shumë mirë në dynja, i veshur trash, sipas modës e me radhë, por ai tek Allahu subhanahu wa taala nuk ka asnjë lloj rrobe, sepse punët e tij janë të asgjësuara tek Allahu subhanahu wa taala. Thot mbase një person mund të jetë i veshur në dynja, por ai është i zhveshur tek Allahu subhanahu wa taala ditën e gjykimit. Dhe e keqja është ai nuk e kupton që është zhveshur, atij duket vetëm burrë mirë, por ai tek Allahu subhanahu wa taala nuk vlen 2 lek. Gjithashtu transmetohet nga Zeynep bint Jahsh, thot: doli një herë Profeti sallallahu alaihi wasallam i trembur, ishte skuqur fytyra dhe tha: La ilaha illa Allah. Mirë për arabët, thot mirë për arabët, sepse ai ishte mes arabëve. Dhe sepse Islami atëherë ndodheshe mes arabëve. Thot mirë për arabët për një sherrri që po afrohet. Sot është hapur nga muri i Xhuxh Maxhuxhëve kaq dhe bëri me dorë. Thot Zeynep, i thash: o i dërguari i Allahut, a do shkatërrohemi ne kur ndër ne janë njerëz të devotshëm? Thot, a do shkatërrohemi ne kur ne kemi njerëz të devotshëm mes nesh? Domethënë, si ka mundësi që mes njerëzve të devotshëm bjerë dënim për Allahu subhanahu wa taala? I thot Profeti sallallahu alaihi wasallam, po, thot kur të shtohet shumë pislliku. Dhe ky hadith tregon që me kalimin e viteve dhe shekujve pislliku do shtohet. Shikoj vallahi historinë dhe shikoj se si janë shtuar pislliqet. Shikoj se si i bëhet sot reklam të keqes. Shikoj se si janë ndëruar peshorët.
e keqja konsiderohet e mirë dhe e mirë e keqja në mënyrë globale, jo vetëm në një vend, në një krahinë apo në një zonë apo në një shtet. Në mënyrë globale i bëhet reklam keqje sikur ajo është e mirë dhe i bëhet reklam të mirë sikur ajo është e keqe për të trembur njerëzit për të larguar prej saj. Wallahi, sot ka arritur gjendja në atë pikë që njeriu ngelet i hutuar nuk di nga të shkojë. Edhe Hudhaifa radhiyallahu anhu kur është pyetur për fitnë se kush janë fitnet më të mëdha, ka thënë: fitne më e madhe është ajo fitne në të cilën njeriu i jepet njeriu të zgjedhë në më të mirë dhe të keqes dhe nuk di këtë zgjedhje. Nuk di këtë zgjedhje, ai që ngatruar është çështja në më të mirë dhe të keqes, nuk di këtë zgjedhje njeriu, është i hutuar. Është i verbuar nga gjunafe dhe s'di çfarë zgjedhë. Thotë do shkatrohemi kur ndër ne janë njerëz të mirë, po thotë kur të shtohet pyslliku. Kur të shtohet pyslliku, pastaj vjen dënimi i Allahut për të gjithë, e pastaj do ringjallen sipas nijeteve, dhe çdo kush do marrë atë që meriton tek Allahu subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alaihi wasallam na porosit në një hadith që të shpejtojmë për të bërë punë të mira përpara se të vinë fitnet e mëdha. Tashmë fitnet kanë ardhur, e pritën të vinë akoma fitnet më të mëdha. Fitne të cilat kur vjen e reja e para që ishte e vjetër duket e vogël para saj. Pastaj kur vjen një tjetër mbas asaj, ajo që ishte përpara duket akoma edhe më e vogël, e kështu me radhë vinë më të mëdha, gjithmonë duke u zmadhuar, duke u shtuar. Duke u zmadhuar në madhësi dhe duke u shtuar në numër, vinë fitnet gjithmonë të lloj forme, edhe ato në të vërtetë vetëm se spastrojnë safet edhe bëhen shkak që shumë njerëz të largohen nga vërteta dhe nga feja islame. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam: shpejtoni në punët e mira, domethënë shpejtoni dhe bëni punë të mira sa më shpejt, dhe mos i shtyni ato përpara se të vinë disa fitne që janë si copat e natës pis të zeza. Thot shpejtoni për të kryer punë të mira, mos i bënoni punë të mira, thot përpara se të vinë disa fitne të cilat janë si copat e natës të zeza pis. Thot në to gëdhihet njeriu besimtar dhe ngryset qafir. Këtu i bën pyetje çdo kush vetes tij, a jam unë prej tyre? Nëse dëshiron ta dish a je prej tyre apo jo, peshoje veten tënde te Kur'ani dhe te Suneti. Mos e pesho ta analogjitë e njerëzve, as të logjikat e njerëzve, por peshoje te Kur'ani dhe Suneti dhe tregohu i sinqert me veten tënde se vallahi, po qëse ti nuk tregosh sinqert me veten tënde, vetëm se veten tënde do mashtrohesh dhe vetëm se vetes tënde ke për të bërë dëm. Po qëse ti nuk e përdor peshonën siç duhet, atëherë ta dish se ti veten tate do marrësh në qafë dhe vetëm vetes tënde i bësh dëm. Thot gëdhihet personi besimtar ngryset qafir. Nuk është kusht që ai ta di veten që është qafir. Përkundrazi, ai e di vetëm besimtar. Ai di vetëm besimtar, mbasi duket vetë edhe burr i mirë, mbasi duket vetë i devotshëm më radh. Por kjo nuk do të thotë që ai është devotshëm as i mirë tek Allahu subhanahu wa taala, sepse tek Allahu i madhëruar gjërat nuk peshohen siç i peshojnë krijesat. Tek Allahu subhanahu wa taala gjërat peshohen vetëm me peshorën e të vërtetës. Prandaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam gëdhihet njeriu besimtar dhe ngryset qafir. Edhe pse atij duket vetë besimtar në të vërtetë. Edhe ngryset besimtar, do të ngryhet edhe gëdhihet besimtar ngryset qafir dhe ngryset besimtar gëdhihet qafir. Domethënë bën në një kohë shumë të shkurtër, gjysmë dite, për një gjysmë dite, për një çerek dita e ndron fen. E ndron fen. Nuk është kuptimi ndron fen që i thot vetes vet krishter apo çifut apo bektashia apo pa fe në radh, por ai bën një lloj gjë të tillë, e cila është në të vërtetë ndrim feje ose dalin nga feja, edhe pse ai aty duket vetë sikur është burr i mirë dhe akoma vazhdon të jetë besimtar. Thotë shet fenë e tij, thot për pak dynja. E shet fenë e tij për pak dynja, për hir të pasurisë, për hir të karrigës, për hir të postit, për të bërë qefin armiqve të Islamit. E më radh ai e shet fenë vet, shet një pjesë të festi, edhe pastaj duket vetë përsëri se është burr i mirë. Dhe kjo është fitnë, edhe ky person quhet meftun. Nga Abdullah ibn Umar tregohet, thot, ishim ulur një herë te profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky hadith tregon detajin e hadithit që përmendëm tani. Kur do vi koha që njeriu do ta shesë fenë e tij dhe do gdhihet besimtar ngryshë se kur është kjo kohë. Thot, ishim ulur një herë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai përmendi fitnet.
Edhe foli shumë për to. Domethënë përmendi shumë fitnë. Derisa thot përmendi fitnet al-ahlas. I tha një person, o i dërguar i Allahut, ç'është fitnetul ahlas? Tha, në këtë fitnë do ndodhi, domethënë ja mbathën njerëzit vrapit, edhe do ndodhi plaçkiti, do marrin njerëzit pasuritë. Se si do të kjo fitnë këtë di Allahu subhanahu wa taala. Përpara se do ketë shumë fitnë të tjera. Edhe është shqyrtur fitnetul ahlas, siç kanë thënë dietarët që kanë shpjeguar të hadith, sepse kjo fitnë është e pandashme nga njerëzit, nuk do ndahet prej tyre, nuk do të ndahet kjo fitnë. Prandaj është quajtur fitnetul ahlas. Ky është kuptimi i gjuhës arabe fjalës ahlas. Po pastaj do vi fitnë e mirësisë. Fitnë e mirësisë e cila do të urrijë njerëzit, domethënë mirë, do të duket mirë, e ëmbël, e shijshme. Do të vi fitnë e mirësisë, do tymi i saj ndodhet po shkëmbë të mia për një personi që pretendon se është prej meje, por ai nuk është prej meje. Thot miqtë e mi janë ata që janë të devotshëm. Edhe pse ai është për fisit profetit sallallahu alajhi wasallam, por desha nuk është i devotshëm, nuk ka lidhje me dërguarin e Allahut sallallahu alajhi wasallam. Pastaj, mbasi ndodhi kjo, njerëzit do bien dakord për të vendosur të parë një person i cili do qëndrojë shumë pak mes tyre. Do qëndrojë shumë pak mes tyre. Më pas do vi një fitnë e zez, ster. Do vi një fitnë e zez ster, e cila nuk lë njeri prej këtij umeti pa e goditur një shuplak. Thot nuk do lë njeri prej këtij umeti pa e goditur një shuplak. Derisa kur të thuhet ajo u zhduk, atëherë ajo do shtohet shumë. Në këtë moment këdhijet besimtar, këdhijet njeriu besimtar edhe ngryset qafir. Edhe thot në këtë moment njerëzit do ndahen në dy grupe. Një grup në cilin ka iman edhe nuk ka në ta hipokrizi, dhe një grup në cilin ka hipokrizi dhe nuk ka në ta iman. Kur të vi kjo kohë, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, priteni Dajjalin ditën në këtë ditë ose të nesërmen, domethënë shumë afër. Ditë pas dite priteni Dajjalin se do vi shumë shpejt. Transmetoni Imam Ahmedi, Abu Daud dhe të tjerë. O vëllezër, ky është një hadith madhështor. Dhe mënyra se si ruhet besimtari për këtyre fitneve që tregon këtë hadith madhështor janë të qarta nga Kur'ani dhe Suneti. Ka po paslitarit Allahut që të shpëtosh. Nuk gjen asnjë gjë e keqe, po ka paslitarit Allahut subhanahu wa taala. Problemi që ndron që gjithë njerëzit nga jeta të cilë jetojnë mashtrohen nga realiteti që jetojnë, mashtrohen nga zbukurimet e kësaj jete, mashtrohen nga problematika dhe nga dyshimet që u hidhen dhe nga epshet e dynjas, për këtë arsye ta bie brenda në fitnë, sepse fitnë, siç e kemi përmendur në hutbën e kaluar, është si puna e helmit që hidhet tek mjalti. Ajo është e ëmbël kur e ha, por po qëse e ha vdes për saj. Në këtë rast, ai që vdes është imani jot. Thot, derisa thot të vi një fitnë e zezë ster, nuk le asnjë person për këtij momenti pa e goditur me shuplak. Derisa kur të mendojnë njerëzit që kjo u zhduk, mbaroj me kaq, domethënë, atëherë ajo do shtohet edhe më shumë. Atëherë do shtohet më shumë pot. Në këtë do ndodhë një sprovë shumë e madhe për besimtarët. Ai sa njeriu e shet fenë vet për pak. E shet fenë vet për diçka të vogël. I thot ai, bëj këtë po qëse dëshirojnë që ne të lëm të jetë besimtar. Po dhe podhot, unë do ta bëj këtë lloj gjë të lëm të jem besimtar, por çfarë besimtari? Besimtar nga të lloj besimtarë që kënaqin shejtanin. Atëherë ky lloj besimi nuk ka vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Thot gdhijet robi besimtar dhe ngryset qafir. Kjo është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam. Thot në këtë kohë do ndahen njerëzit në dy grupe. Dhe kjo është natyra e sprovës. Sprova gjithmonë i ndan njerëzit. I ndan njerëzit në dy grupe. Një grup që bie brenda në gropën e sprovës, edhe ky grup është grupi i cili merr gjunaf mbas së sprovës, dhe një grup i cili duron këtë sprovë dhe e kalon ata me sukses. Ata që do ta kalojnë me sukses, ata janë besimtarë të vërtetë. Ata të cilën nuk do ta kalojnë me sukses, ata janë munafikët. Nuk ka ndonjë cilësi të re, cilësitë e munafikëve janë ato që kemi përmendur dhe kemi folur për to më parë. Shikojnë ato në Kur'an dhe Sunet, zbatojnë ato me realitetin, shikojnë realitet që ta merrni vesh, a keni rënë ju brenda tyre apo jo, që të kuptoni pastaj jeni ju për këtyre njerëz apo jo. Edhe çdo njeri për nesh ka nevojë ta masi vetën e dita peshoj, sepse sot është dita kur ne llogarisim vetët tona. Edhe kemi mundësi të rregullojmë ato, kurse nesër nuk ka mundësi më për rregullim. Nesër do llogaritet përpara Allahut çdo kush prej nesh,
edhe nuk ka më mundësi për të kthyer dhe për të rregulluar më. Do ndahen njerëz në dy grupe, një grup në cilin ka iman dhe nuk ka në ta hipokrizi, dhe një grup në cilin ka hipokrizi dhe nuk ka ndërta iman. Domethënë me këta njerëz të tillë, në këta njerëz të tillë do vitë Dejjali. Sepse gjendja e tyre do jetë e tillë, do jetë një gjendje e imanit që do jetë shumë e dobët. Tregohet nga Zubair ibn Adi, thotë, shkuam tek Enes radhiyallahu anhu, edhe u ankuam tek ai thot për gjendjen e rëndë që ne po vuanim për shkak të Haxhaxhit. Haxhax ibn Yusuf al-Thaqafi ishte një prej mizorëve të mëdhenj që ka jetuar në shekullin e dytë, në mes shekullit të parë dhe të dytë Hijrit. Edhe i thotë Enesi bëni durim thot, sepse çdo kohë që vjen më mbrapa është më e keq se ajo që ka qenë përpara. Domethënë shekulli i dytë më i keq se i pari. Shekulli i tretë më keq, shekulli i katërt më keq, shekulli i pestë më keq, shekulli i gjashtë më keq, shekulli i shtatë më keq. Mendo pak derisa të vishë kohën tonë, Allahu na ruaj nga fitnet. Thot duroni, thot se çdo kohë që vjen është më e keqe se ajo që ka qenë përpara saj, derisa të takoni Zotin tuaj. Këtë gjë e kam dëgjuar nga profeti juaj sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith e transmeton Imam Buhariu. E transmeton nga Yunus ibn Maysara, dhe kjo transmeton gjithashtu nga Imam Shabi se ka thënë: ç'kemi ne thot, sa herë që na vjen një kohë, çajm pse erdhi, edhe sa herë që ikte çajm pse iku. Kuptimi i kësaj fjale është që ata qanin se levët kur vinte një kohë sepse u dukshte e keqe. Dhe kur largohej ajo kohë, shikoni kohë akoma më të keqe dhe qanin pse iku kjo kohë që ishte e keqe sepse erdhi një kohë akoma më e keqe. Dhe vallahi o vëllezër, kjo është koha sot. Shikoni gjithë botën se si janë shpërndar fitnet, se si përhapet e keqja, se si muslimanët janë mësuar me këtë të keqe dhe nuk u bën përshtypje fare. Dhe kjo është problemi i madh i njeriu, sepse njeriu kur e ka zemrën e zgjuar, zemra e tij është ka jetë dhe ajo e kupton të vërtetën nga e kota, asaj i dhem kur bën një gjunaf. Ndërsa kur njeriu është i vdekur, merr një dele të ngordhur edhe prite, ndjen gjë dele e ngordhur. Kështu edhe njeriu kur zemra e tij është e vdekur dhe nuk njeh iman, është zhytur në detën e fitneve, ajo nuk ndikohet fare me nga gjunaf, nuk i bën përshtypje, ditë për jashta, po qëse nuk të bëjnë përshtypje fitnet që janë për jashta, di se nuk e rregull me Allahun. Po qëse jeta në këtë vend të duket normale, për një besimtar, atëherë di se nuk e rregull me Allahun subhanahu wa taala. Sidomos duke parë që fitnet shtohen akoma më shumë. Nëse ti e shikon jetën që ka normale, me gjithë të fitnën, gjunafet më dhaja, dhe duket se nuk ka asnjë problem, jemi shumë rregull, atë dije se nuk jemi rregull me Allahun subhanahu wa taala. Sepse gjunafet janë shtuar dhe më shumë, dhe detyra e besimtarit është ti ndjej ato me zemrën e tij, e distancohet për tyre me veprat e tij. Kur njeriu nuk i ndjen ato, domethënë ai është i vdekur dhe nuk ka jetë. Lutë Allahun e madhëruar të na ruajë nga çdo fitnë. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kush është burimi i fitnave? Kush është burimi i fitnave? Fitnet, vëllezër, origjinën e tyre kanë nga dy gjëra, nga dyshimet dhe nga epshet. Që këtu burojnë fitnet. Nga dyshimet edhe nga epshet vijnë fitnet. Fitna e dyshimeve në fe. Të hedhin disa njerëz disa dyshime dhe e bën njeriu që të largohet nga e vërteta. Kjo është fitnë. Edhe epshet, shikoni sa janë shtuar ato sot. Edhe sa të mashtruar dhe të verbër njerëz pas tyre, për të kuptuar që fitnet janë shtuar shumë. Edhe burimi i këtyre të dyjave vjen nga mosbesimtarët. Për tyre është burimi, edhe pse ata kanë futur munafik, kanë futur njerëz dy fytyrsha, ose shumë muslimanë janë dorëzuar sprovave të tyre dhe janë bërë dashje pa dashje armë në duart e mosbesimtarëve, edhe i përdorin ata në safet e muslimanëve si duan ata, por origjina në vërtet ka ardhur prej tyre. Transmeton Abu Said al-Khudriu nga profeti sallallahu alaihi wasallam se ka thënë: "Do ndiqni rrugën e atyre që ka qenë përpara jush për pllëm dhe para krah, derisa kur të hynë në vrimën e harrudhës, do hyni dhe ju mbas tyre." I tha më i dërguar Allahut:
Kush janë këta xifut dhe krishterët? I tha profeti sallallahu alajhi wasallam, kush tjetër përveç tyre? Domethënë kush janë këta njerëz të cilët ju do të ndiqni përveç tyre? Këta janë. Domethënë muslimanët do të imitojnë xifut dhe krishterët, do marrin zakonet e tyre dhe i fusin Islam. Do marrin ligjet e tyre dhe i fusin Islam. Do marrin të gjithë moralin e tyre dhe i fusin Islam. Pislliqjet e tyre dhe i fusin Islam. Do i fusin shoqërinë Islam. Derisa kur do hyjnë në shoqërinë Islame nuk dallot dot. Këta njerëz që ti shikon, a janë musliman apo çfarë janë? Nuk i dallon fare. Nuk dallon, nuk kanë asnjë shenjë dalluese. Për shkak se ata kanë rënë në fitnën e popujve të mbarshëm. Tregon Hudhaifa radhiyallahu anhu thotë, do ndiqni hap pas hapi dhe gjurmë pas gjurme ata që kanë qenë përpara jush. Nuk e ngatroni hapat e tyre, nuk i ngatroni, nuk bini, nuk gaboni rrugën e tyre, thotë hap pas hapi. Jemi. Thotë dhe kam për tu zgjidhur hallkat e Islamit. Islami është me hallka, janë të lidhura me njëra tjetrën fort. Kam për tu zgjidhur hallkat e Islamit një nga një, me këta njerëz të cilët quajnë krenari të ndjekësh shafirat, të ndjekësh zakonet e tyre, të ndjekësh parimet e tyre, mburren kur ata bëjnë siç bëjnë qafirat. U duket që krenaria e vërtetë arrihet vetëm për tyre, në kohë që Allahu i Madhëruar ka treguar në Kur'an që krenaria e vërtetë takon vetëm Allahut dhe dërguarit e tij dhe besimtarëve, të cilët ja dedikojnë krenarinë Allahut subhanahu wa taala. Thotë do largohen dhe do ndahen hallkat e Islamit një nga një me këta lloj njerëzit, të cilët i kanë rënë në fitnën e popullit të mbarshëm. Edhe e para gjë që do largohet është frika ndaj Allahut në namaz dhe përqendrimi në namaz. Derisa thotë nuk shikon në një xhami të tërë një person të vetëm nuk shikon që është i përqendruar në namaz, gjithë kanë fluturuar mendjen, Allahu na ruaj. Edhe derisa do vi një kohë, thotë Hudhaifa, shikoni se çfarë thotë. Do vi një kohë që disa njerëz do thonë nuk ka sot më hipokrizi tek ummeti i Muhamedit. Wallahi. Shikoj këtë sot dhe dëgjoj se çfarë thonë njerëzit. Ku ka sot hipokrit? U duket të çuditshme kur u thua që sot ka hipokrit, kur tregon ti tipo hipokritëve, ose kur ti thon në një person i cili ka dalë haptozi që është hipokrit. U duket çudi për të lloj gjëje. Mos u vjen dhe keq. Ndërkohë që kjo është ajo që tregon Hudhaifa, që kur të shtohet pislliku ai shumë sa njerëzit bëhen siç i futë krishterët, atëherë do thonë nuk ka sot hipokrizi më. S'ka, se janë bërë gjithë soi. Kush ka shpëtuar për hipokrizisë në të vërtetë? Ka dëshajnë vetët e tyre. Thot derisa të vijë një kohë që do thonë njerëzit iku hipokrizia nga ummeti i Muhamedit. E thot Hudhaifa, po punë namazë ku shkoi? Namazet që po tishim rregull me Allahu subhanahu wa taala, mos kishim hipokrizi, dishim rregull me namazet. Por derisa ata nuk kanë rregull me namazin, nuk i falin ato me xhamat, nuk i falin kohën e dyre, atëherë ata kanë zësi hipokritësh. Pastaj thot kanë humbur ata që ishin përpara nesh, sepse ata nuk faleshin siç faleshe profeti i tyre. Këta janë ata që e përgjigjëstrojnë kaderin, edhe këta janë shkaku i ardhjes së Dejxhalit, dhe Allahu i Madhëruar u jep atyre me merit, ta meritojnë dhe që të jenë ata domosdoshmë ndjekësit e Dejxhalit. Kjo është fjala e Hudhaifës. Edhe kjo është koha në cilën ne jetojmë. Allahu e di më mirë se çfarë do vi më mbrapa. Por koha e Dejxhalit duket shumë afër dhe fitnet janë shtuar shumë, edhe para përgatitjet për ardhin e tij kanë arritur kulmin. Kanë ngelur vetëm se dali e tu thot njerëzve që është Zot, Allahu na ruaj. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam na ka treguar që fitna e Dejxhalit është fitna më e madhe që ka ekzistuar dhe do ekzistojë ndonjëherë. Edhe se Zoti jon nuk shikohet në dynja. Ne do ta shikojmë Allahun subhanahu wa taala vetëm në ahiret. Edhe për këtë arsye ta dimë të gjithë që Dejxhali nuk është Zot, por është vetëm një mashtrues. Thot pas Imam al-Ajurri, i cili ka përmendur hadithin në librin e tij që ka folur për fitnet, dhe ka thënë, shikoj gjendjen e muslimanëve, vallahi, thot flet Imam al-Ajurri para afro më shumë se 1000 vjetësh. Thot shikoj gjendjen e muslimanëve. Shikoj gjendjen tek adhurimet e tyre. Shikoj të shitblerja. Shikoj gjendjen e tyre domthonë tek martesa, tek divorci, edhe tregon tek veshjet, te ushqimet. Shikoj se si ata thot janë përngjësuar me çifut dhe me krishterët. Kur ai flet për kohën e tij, çfarë do themi ne sot? Ne do themi sot ne
ne duhet të themi sot sipas terezisë tonë që ne jemi më të devotshëm se sahabët. Kështu i bie. Sepse sot njerëzit jo vetëm që nuk u duket se kanë rënë në fitnë, por u duket që ata kanë rënë gradë më të lartë, nuk shqetësohet fare para asgjë, i duket çdo gjë dyst, dynjaja dyst. I duket domun që jemi shumë rregull me imanin, edhe tash kanë ngjerë vetëm bëjmë gallata të ditën, të natën dhe jemi në rregull. Shikoj ato pislliqet e televizorit atje, qesh nga jemi ato pislliqe dhe kur edhe po qesë ka kufrën to, edhe pastaj jem rregull. Falet namazin tër ditën më e menen te dynjaja dhe namaz fillon llogarit sa dyqan e ke, dhe pastaj kur merr namazin thuj ne jemi devotshëm. Nuk kemi nevojë për asgjë tjetër, i dim gjitha. Presim pastaj se do të vi për Allahut. Derisa kur të vi Dejjali, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, do shkoj personi te Dejjali. I duket vetë besimtar. Kështu i duket vetë. Vallahi mos e mashtroj asnjërin për nesh vetë e tij. Mos e mashtroj vetë atit i duket si është burr i mirë. Po do shkoj te Dejjali. Edhe i duket vetë si besimtar dhe do ta besoj Dejjalin, do bëhet besimtar në Dejjalin dhe kafir në Allahun. Allahu na ruaj. Allahu na ruaj nga çdo fitnë. Fitët janë shtuar dhe dështohen dhe më shumë. Edhe i lumtur është ai i cili kapet pas litarit të Allahut. Largohet nga gjunafe dhe ruan veten e tij përpara se të vijë një kohë që kur të vinë fitët e mëdha, që janë si dallgët e fortunave, si dallgët e detit që vijnë nga fortuna, atëherë nuk e shpëton dot njeriu më vetëm se puna e tij e mirë. Nus Allahu na mëdhuar të na ruajë nga çdo fitnë. Nus Allahu na mëdhuar që nëse dëshiron për njerëzit fitnet në marrë shpirtin ne përpara se të vinë ato fitne. Nus Allahu na mëdhuar ti ruaj zemrat tona nga fitnet. Nus Allahu subhanahu wa taala ti zbardhë zemrat tona dhe mos e nxjij ato, atë mbylli